Djali e plagosi me thikë bashkë me gruan, babai, Nusja na mbrojti. Destane ziri 75-vjeçari që së bashku me bashorten e tij u sulmuan me thikë barbarisht nga djali i tyre 28-vjeçar, thotë se do ta falte birin për atë që bëri. Edhe vëllai i autorit, fisnik në ziri, shprehet se gjithçka mund të ketë ardhur nga një gjendje depresive pasi marrëdhënia e tyre në familje nuk ishte shfaqur asnjëherë problemin. Destan dhe Hasie Neziri tash më ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në gjendje pak më të rëndë ndodhe 65-vjeçarja. Destani shprehet se ngjarja ndodhi shumë shpejt, sipas tij gjithçka ka ndodhur në gjatë ndërtesë sipër dhe ka qenë nusja e djalit ajo që është përpjekur të ndalte sulmin e ashpër të 28-vjeçarit. Ishin duke parë një ndeshje futbolli dhe u bë një gol kur ndodhi ngjarja. Nuk arrita të kuptoj pse nisi të debatonte me nënën e tij. Nuk e vura re se thash debate të përhershme mes djalit dhe nënës, kur pa pritur pashë që kishte marrë thikën dhe qelloi disa herë nënën e tij. Më pas tentova të ndërhyja unë për ta ndalur. Ai më sulmoi dhe mua. Ishte shumë i nxehur dhe nuk dinte çfarë po bënte. Por për fatin ton të mirë ndërhyri nusja e fejuar e ajriut dhe me shumë guxim arriti ta ndalte. Ngelëm të plagosur, por për fat të mirë na solli në spital një nga komshin tan, që e falenderojmë jashtë mase, tha Destani, i cili ndodhej i shtruar në repartin e kirurgjisë. Ai shtoi se unë nuk e hedh poshtë djalin tim se ai bëri një gabim. Unë jam prind dhe një prind për fëmijën e ka zemrën shumë të madhe. Kur të shërohemi së bashku me gruan do e shikojmë djalin.